në fakt për publikun dua të theksoj që në çdo bisedë që ne kemi zhvilluar bashkë ju e keni vendosur si shtyllë të një nga shtyllat e bisedës, çështjen e shtetkombit edhe gjithë edhe narrativin tuaj të bisedës e keni lidhur drejt asaj, edhe ndoshta drejt asaj po shkojmë edhe tani. Zoti Roj, kam një pyetje të fundit që lidhet me disa interpretime, analiza që bëhen në Tiranë, që Tirana është thjesht fushbeteja e një lufte që e ka zanafillën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për këtë çështje, një përplasje të majtëve, globalistëve të tjera. Ju si e keni parë gjithë këtë? Reagoi edhe Bernie Sanders në mos gaboj sot, duke u përfshirë këtu. Pra, por edhe diçka që pak ditë më parë ambasadori i ri që mori miratimin pas nominimit, tha që nuk kishte informacion për investimin e Kushnerit në Sazan. Besoj se tani është elefanti në dhomë, nuk besoj se mund t'i shmanget kësaj në rrugë. Shikoni, është një tentativë për ta devijuar bisedën dhe diskutimin. Është një tentativë që e marrin rrjetet globaliste ndërkombëtare dhe rrjetet internacionaliste ndërkombëtare, duke përfshirë dhe senatorin Sanders, i cili i shërben agjendës së tij, siç është normale që tjetë. Pra, senatori Sanders, as që nuk e njeh Shqipërinë, ka qenë ai që ka qenë kundër luftës në Kosovë për t'u kujtuar njerëzve. Ky është ai senatori. Ka dalë dhe ka folur me orë të tëra kundër ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë. Kështu që ai ka agjendën e vet dhe ai do të vijojë të merret me agjendën e vet. Pse është devijim? Dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme. Është devijim sepse shqiptarët nuk po protestojnë kundër Jared Kushner dhe Ivanka Trumpit. Shqiptarët po protestojnë kundër atyre që shesin, që janë pushtetarët tanë dhe opozitarët tanë, që shesin vendin pa asnjë lloj transparence, pa asnjë lloj përfitimi. Shqiptarët nuk janë kundër investimeve, po shqiptarët janë kundër investimeve ku fitojnë oligarkët, qeti me shok. Kam informacione që aty brenda ka shumë të tjerë në ato pislëqe, siç ndodh zakonisht, por shqiptarët nuk marrin asgjë. Shqiptarët u ngritën kundër vendosjes së televe me gjemba në vendin e tyre për të lejuar vetëm njerëzit që ndërtojnë aty. Shqiptarët u ngritën sepse jepet pa asnjë lloj konsultimi publik një vend strategjik si Sazani, i cili pavarësisht se qeveria e sotme nuk e ka shumë iden se çfarë po ndodh rreth e qark, është një aset i pa zëvendësueshëm i shqiptarëve dhe jo i qeverisë. Shqiptarët u ngritën sepse kanë 35 vjet që i vjedhin, i mashtrojnë, i dhunojnë verbalisht edhe fizikisht dhe ju vjedhin të ardhmen brezave të ardhshëm. Pra, asnjëra nga këto nuk ka të bëjë as me internacionalizmin proletar të cilin dëshiron senatori Sanders, as me luftën e të majtëve ndaj presidentit Trump, sepse e provuan me gjithçka tjetër dhe nuk gjetën gjë, nuk mbritën gjë, dolën bluff, dhe tani kanë gjetur për përdorin Shqipërinë. Pra ne nuk duhet të bijem pre e këtyre, dhe as me problemin tjetër se bëri një provokim ai se s'po duhet i them një emër tjetër që kemi në kryeministër, po bëri një provokim dje me flamujt e Izraelit që i ngriti në mes të sheshit për të shkaktuar trazira tek nga demonstruesit për të thënë që ja, kjo është një protestë antisioniste, anti-izraelite etj. Shqiptarët kanë problemin e parisë së tyre. Shqiptarët duhet ta zhdukin parinë e tyre nga skena publike, sepse është një pari dëmtuese e interesave të kombit tonë. Ne duhet zgjidhim problemet tona, nuk merremi me problemet as të Izraelit, as të Turqisë, as të ndokujt tjetër. Ne merremi me problemet e shqiptarëve. Kjo është protestë e shqiptarëve për një Shqipëri më të mirë, për një shtetkom të shqiptarëve, i cili do të na shërbejë ne. Kushdo që është kundër agjendës së shtetkombit të shqiptarëve thehet automatikisht në armik të kësaj të shqiptarëve. Por nuk duhet përdorur Shqipëria, edhe gazetat e huaja dhe agjencitë e huaja e kanë përdorur këtë, duke i quajtur revolucioni Flamingo, që merr një notë sikur ishin revolucionet me ngjyra. Jo, siç e thatë dhe ju, siç e konstatoni edhe ju, ky është një revolucion thellësisht shqiptar. Parullat në këtë revolucion janë thellësisht shqiptare. Këndohen këngë
patriotike, mbahet flamuri shqiptar, në balë protestës ke flamu i QÇK-s, është një protestë ndarkombëtare. Pra nuk ka lidhje kjo me këto agjendat majtiste. Është një devijim të cilin ne duhet ta hedhim poshtë me shumë forcë. Ju lutem dhe diçka, Washingtoni me Brukselin janë me protestuesit apo me stabilokracinë? Washingtoni me Brukselin janë me popullin shqiptar. Pa e marrë me protestuesit? Shiko, se e thash me batut shkurt, por Washingtoni dhe Brukseli në një mënyrë apo një tjetër do t'i adaptohen vullnetit popullit shqiptar. Se diku ka kokën për vete, se ndjehet se Nuk ka problem. Ka ndryshime midis Washingtonit dhe Brukselit, sepse njëri është mik i shqiptarëve, Washingtoni në çdo rast, ndërsa Brukseli kërkon që shqiptarët mbajnë atë vendin e tyre dhe të mos i shkaktojnë shumë probleme. Por për t'i marrë veç masi, nuk ka asnjë vullnet jashtë popullor që t'i imponoj shqiptarëve zgjidhjen. Në këtë moment shqiptarët kanë marrë në dorë fatet e tyre dhe i kanë të gjitha mundësitë që të bëjnë gjën e duhur. Në momentin që shqiptarët bëjnë gjën e duhur për ta, dhe kjo që propozoj që po e deklamoj unë në këtë moment, pra platforma mbar shqiptare e Shqipërisë së Lirë, është zgjidhja më e mirë për shqiptarët. Duke qenë zgjidhja më e mirë për shqiptarët, është një zgjidhje fort e pranueshme për gjithë aktorët e huaj, sepse i volit popullit shqiptar dhe Washingtoni dhe Brukseli do të adaptohen vullnetit të popullit shqiptar. Asgjë nuk shkon përtej vullnetit të popullit. Grit, faleminderit shumë. Faleminderit juve.